Publikohet harta satelitore ku do të zbresë si ftohti polar, ky është lumi acar që do të pushtoj edhe Shqiprinë. Një val dëborë do të godas rajonin në ditët në vim ku temperaturat polare dhe reshjet e dëborës do të përfshin edhe Shqiprinë. Ulja e temperaturës do të nisë ditën e mërkurë me ngrica në pothuajse gjithë rajonin. Parashikohet që moti keq të përfshijë pothuajse gjithë Europën, ndërsa përmirësimi do të jetë vetëm një ditor të premten, për të përkeqësuar sërish me ulje temperaturash në fundjavë. Por cili është lumi i të ftohtit që sjell temperaturat polare në rajon? Mediat greke kanë publikuar së fundmi hartën satelitore që tregon se si do të zbresë si ftohti polar në formën e një rrjedhe lumi në pothuajse gjithë rajonin. Ky lum të ftohti ndjek një kurs lindor dhe nga lartësia e Polonisë dhe Rusisë perëndimore kthehet në jug dhe transporton masa shumë të ftohta të gazit në vendin tonë. Harta tregojnë pamjet se si do të zbresë moti ftohtë që vjen nga poli veriut. Sinoptikanët grek parashikojnë reshje dëbore dhe në zonat bregdetare në rajon. Sipas drejtorit të shërbimit kombëtar meteorologjik, pushtimi i dytë i ftohtë vjen në fundjavë dhe zgjat deri në mesin e javës ardhshme.